Përshë ndedje, jam e Neaqo Laku. Për ju kam vendosur që të ledzoj një pasaj nga libri që jam duke ledzuar në këto momente në sajtë të ditës ndërkombëtare të librit. Vgjina e frikës nga Sir Arthur Conan Doyle. A ju përkull mbi sergjenin e Oxhakut dhe thithi puron që i dha Holmes. Kam dëgjuar për ju, zoti Holmes, kur nuk kam menduar se do t'ju takoja, po, para se t'maroni me ata, tha duke treguar me kokë letrat e mirë. Dhe t'kuptoni se ju kam sjell diçka të freskat. Inspektori McDonald po veshtron të sapo ardhur i me habin më të madhe. E vra, mua këtë nuk marrok mendja. Nëse ju jeni zoti John Douglas i rezidencës së Burstonit, atër e vdekjen e kujt kemi qenë duke jetuar gjatë qithë këtyre dy ditve? Dhe nga bit ju tani? Mua mu duk se dolit nga dyshemeja si një klau nga kutia. A, zoti Mac, ju nuk doni të lexoni atë përpilim të shkëlqyer të zonës, përshkruan dhe fshehjen e mbretit Charles. Njerëzit nuk fshiheshin aso kohë pa pasur vendet të shkëlqyera për të fshehur. Dhe vendi përsosur një herë për të fshehur, u përdoret përsëri. Unë isha i bindur se do ta gjenim zotin John Douglas në këtë çati. Dhe sa kohë keni qenë duke luajtur me ne, zoti Holmes? Për sa kohë keni lejuar që të humnim kohë me një kërkim që ju e dinit se ishte absurd? Asnjë çasti, dashur Mac. Vetëm bram informova pikpamjet e mia mbi rastin. A që nuk mund vjeshi në prov deri në këtë mbrëmje, unë njoftova ju dhe kolegun tuaj të bënit një shëtidhje gjatë ditës. Më thoni, që mund të bëj atë gjë tjetër? U gjeta kompletin e rrobave në hendek, me njerë u bëj qartë për mua se trupin që kishim gjetur, nuk mund t'isha as pak trupi zotit John Douglas, për duhet i ishte a i qiklisit nga Tunbridge Wells. Mas një përfundim tjetër nuk ishte i mundur. Andaj më duhet të përcaktoja ku mund t'i ishte vetë zotit John Douglas. Bilanci i probabilitetit ishte se me bashkëpunimin e heshtur të gruas dhe të mikut të ti, a i u fshe në një shtëpi që kishte kaq shumë përparësi për një të aratisur. Në prirje të korave më të qeta, kur mund të largohej përfundimisht.